10 vjet më parë, filloi një histori e re në ekranet shqiptare. Trendi i formateve televizive në të gjithë botën. Para 10 viteve, teleshikuesit e gjitha trevave shqiptare, Shqipëri, Kosovë e Maqedoni, u bën dëshmitar të një risi absolutisht të papar deri në atë kohë, e cila shënonte dhe fillimin e një historie të re në transmetimet televizive, ose më sakt, në produksionet televizive në mbar hapsiren shqipfolse. Në fakt, deri në atë kohë, as që mendoje se një televizion i një vendit vogël si Kosova, Shqipëria apo Maqedonia të mund të pretendonte të realizonte ndonjë format televiziv që të ishte franchise global, sikundër ishte kthyer në trend në të gjithë mediat e botës. Milioneri. E pikërisht kur askush nuk kishte asnjë lloj ideje, e jo më vullneti apo ambicie për një gjë të tillë, papritmës në mediat shqiptare filloi lajmi dhe qarkullonte një promo që njoftonte se së shpejti do të fillonte transmetimi në Shqip i njërit prej formateve më të suksesshëm në botë. Kujcit më të famshëm, kush do të bëhet milioner? Të cilin shqiptarët e apasionuar pas kujceve e kishin ndjekur vetëm përmes transmetimeve të kanaleve të huaja televizive. Ajo që e bënte edhe më sensacional këtë lajm ishte se, ndryshe nga që mund të mendoj, kujci në fjalë nuk do të realizohej nga ndonjë kompani e madhe televizive shqiptare, e as nga ndonjë producent me emër deri atëherë, por nga një djalë i ri, student, pas një lloj eksperiencë, por me një pasion, vullnet e ambicie të jashtëzakonshme. Enis Ujkani, një emër që askush nuk e dinte se kush ishte, por që brenda një periudhe shumë të shkurtër do të bënte të flitej shumë për të, si producenti më i suksesshëm në të gjitha trevat ku flitet shqip. Asgjë nuk kishte në fillim Ujkani, as financa, as teknikë, as studio, por kishte një ëndër dhe një pasion të madh. I mjaftoi vetëm ideja që i dha miku i tij, Orhan Murati, për të bler licencën e kujcit të famshëm Kush do të bëhet milioner, që ishte lançuar tashmë në 106 shtete të botës, që ai të hidhej në këtë aventurë të jashtëzakonshme, me gjithë pasionin edhe me vullnetin që e ka karakterizuar, duke arritur të marrë licencën e ta bënte këtë ëndër realitet. BBC. Lançimi i milionerit në Shqip u bë pjesë një dokumentari të BBC-s Media Revolution. Producenti Ujkani godet përsëri. Agron Llakaj versus Jerry Scotti. Producenti Enis Ujkani e vazhdoi më tej ambicien për të bërë gjëra të mëdha. Kështu për lançimin e milionerit, ai pati idenë brillante për një spot që edhe sot e kësaj dite mbahet si një nga gjetjet më fantastike në mediat tona. Kështu, ai organizoi një spot reklam me moderatorin e showmanin e famshëm italian Jerry Scotti, duke e vënë këtë të fundit në rolin e konkurentit përballë moderatorit shqiptar Agron Llakaj, që do të drejtonte kuisin e famshëm për teleshikuesit e trevave shqiptare. Kushdo të bëhet milioner solo su NeTV Klan Tirana kon Agron Llakaj. Bravo! Promo që sapo u shfaq në televizion i gozhdoi para ekranit teleshikuesit, të cilën çdo moderator shqiptar do ta kishte një ëndër. Ambicjet e Ujkanit nuk ndalen, kështu pas 2 viteve realizoi një studio të re që sipas Sony Picture Entertainment dhe Two Way Traffic, që kanë të drejtat e licencës së këtij formati, vinte si studio më e mirë e dyta në botë pas Mbretërisë së Bashkuar. 50-50. Suksesi i milionerit i dha stimul të rinj dhe ide të reja producentit Ujkani, i cili vazhdoi punën me lançimin dhe realizimin e formatit 50-50 për Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni, që edhe pse si format nuk arriti suksesin e milionerit, vlen të thuhet se nga kompania Sony Picture Entertainment u vlerësua si realizimi teknik më i mirë dhe skenografia më e mirë nga të gjitha shtetet e tjera të botës që e kishin lançuar. Dragon's Den. Pas 50-50, Dragon's Den ishte formati i radhës i sjell nga Enis Ujkani. Dragon's Den është franchise-i më i suksesshëm në botë për biznes. Përvoja. Pas 6 viteve duke punuar me producentët më të suksesshëm në botë, si anglez, holandez, gjerman, dhe duke mbajtur trajnime dhe vizita të shumta me televizionet më të mëdha në Europë, si në Itali, me Kanale 5, në Angli, ITV, dhe në Gjermani, televizionin më të suksesshëm në Europë, RTL,
e pas realizimeve të mësipëme, Enisu Ikani fitoi një përvojë shumë të vyer. Përvojë kjo që e ka bërë atë të jetë producenti i parë në rajon që ka krijuar formate televizive game show entertainment me licencë ndërkombëtare si Champion Quiz, Get in the Ring, Super Sfida, Champion Quiz. Formati gërues Champion Quiz është formati dituris, aktualisht më i suksesshmi në media tona në kategorinë e show quizit. Ky show është për gjitha moshat dhe pritet të realizohet edhe me personazhe publik. Get in the Ring. Producenti Ujkani, garën botërore të biznesit Get in the Ring, e ka kthyer në një show gërues që krijon emocion, dram, tension dhe show. Është pra një lloj formati që akoma nuk është parë në televizionet botërore. Në këtë show, kandidatët garojnë në ring me ide biznesi dhe fituesi merr të drejtën të garojë në garën botërore për 1 milion euro. Nektar. Enisu Ikani, i njohur si producenti që realizon show argëtues, por kësaj radhe ai dëshmoi se ditë bëj edhe emisione të tjera, kur u shfaq për herë të parë në emisionin Nektar. Ishte diçka krejtësisht e re në televizionet tona. Një emision 100% edukativ, që drejton tema sociale, me një realizim shumë profesional, si në trajtimin e temave, skenografi, me audiencë dhe realizim profesional. Emisioni Nektar është një emision që ka një shikueshmëri të lartë në çdo shfaqje. Njohuri i përgjithshme. Suksesi të gjitha projekteve që realizon producenti Enisu Ikani nuk është vetëm i një producenti të afirmuar, por edhe i një perfeksionisti që merret me çdo detaj gjatë realizimit, si me organizimin, regjin, kamerat, ndriçimin, skenografin dhe mundohet që çdo detaj të dalë në ekran sa më bukur të jetë mundur. Dhe krejt në fund, Super Sfida, që në lançim të episodeve të para u bë një fenomen televiziv që sjell dram, tension, emocion, humor dhe show, që nuk është parë në ekranet tona dhe me një sukses me shikueshmëri rekord. Kësaj radhe, Enisu Ikani filloi ta moderoi vetë këtë format për arsye që i përshtatet shumë me personalitetin e tij dhe u shfaq me një trend të ri të moderimi, duke u bërë pjesë e lojës bashkë me mysafirët. Të gjitha këto projekte na japin mundësi të pohojmë se Enisu Ikani është padyshim producenti më i suksesshëm në mediat shqiptare. Por Enisu Ikani gjithmonë e thotë ndryshe: unë jam vetëm një shërbyes i ekranit televiziv me ide, vullnet, dëshirë, ambicie, dhe punoj shumë në realizimin e këtyre formateve botërore, por edhe suksesi nuk është nga unë. Suksesin ma dhuroi i madhi Zot. Jam shumë i lumtur që ma mundësoi ta kuptoj këtë dhe ta falenderoj vazhdimisht. Enisu Ikani, një producent me ambicie të mëdha.